Si po ish i përmbushur me ato që. Po, normal. Po fëmijë është fëmijë, s'ka lidhje djalë vajzë. Po, dukesh i përmbushur, po thon, pavarësisht të kësaj, me mënyrën si ke rrit, si ke eduku, si sillen me ju. Po, pa tjetër. Thash edhe më herët që njeri duhet me ditë me pranu dashurinë edhe me dhonë dashuri. Ajo është njeri ma i pasur i kësaj bote. Një njeri që nuk din t'jep dashuri, si në familje, si në shoqëri, si në shtet, edhe kryetari duhet me ditë me dhonë dashni të populli. Duhet me punu për popull, se e kemi zgjedh. Po flet për politikanë, më tha. Po, mërë, ata duhet me dhonë dashni më në popull. Jo, se vetëm po luftojmë derisa të hypim atje në karrika. Hyp atje në karrik. Ah, mërë, njihem rahat, kam një pak shumë të mirë, unë. Po na mbushin dashni këta. Jo, mërë, dashni vetëm ata mujtë e para zgjedhjeve. Ato vinë dhe dhonë dashni, ha, një dashni falso që fëmija edhe shtast e ndjejnë dashnin falso. Po ne njerëzit nuk pe ndjejmë këtë dashni falso. Po bim pre disa fjalëve të mira, fjalë të buta, thash, tjetër mendon, tjetër thet. Këta janë njerëz me dy fytyra që mendojnë ndryshe, flasin ndryshe, nuk flasin fjalë nga shpirti. Për shembull, unë them që unë jam një biznesmen i vogël, po një kryeministër më burr. Një president, një kryeministër. Hajde po i marrëm krejt fëmijë, pleqe, plaka e që s'mundën me punu, po i kemi 1 milion njerëz që janë për punë. Po çfarë pres ministri jeti që nuk më është me ju bo punë 1 milion njerëzve? Me një pagë mesatare 1000 euro. Lëshu atë vend. Lëshu atë vend, si e për këtë punë? 200-300 mijë ikën në 5-6 vitet e fundit. Migruan shqiptarë, tri. Dhe jo vetëm hallexhi për vende punë, po edhe figura të ndryshme që ndjen të paralizuar në shoqërinë tonë. Unë e kisha. Sheh shumë shqiptarë atje, se po kalojmë. Ka shumë, ka shumë. Po dolën qytet ta mërmenja se i në Prishtinë apo në Vushtrri. Ka shumë. Një mënyrë ndjehem mirë kur një shqip të fol, po tjetër non thëm, a mor zot, pse? Ku në Gjergj Kastriotit kemi pas afër 10 milion, që sot do ishim diku në afër 100 milion, apo 100 milion. Ku u tretën, ku u zhdukën gjithë këta arbror? Kemi met një grusht i vogël. Edhe këto agjendat e caktuara të na përqa mes veti.